Për herë të parë aty Enver Hoxha lëshoi akuza të rënda, akuza të ashpra ndaj radio televizionit dhe për gjitha këto ai thoshte që kishte marrë letra nga populli ato ditë. Edhe i specifikonte një letër nga disa tri nga rreth i Lushnjës që ja dërgonin që e ngrinin me të madhe atë problem. Kësaj fjale të Enver Hoxhës të mbajtur me 9 janar në apratin e presidiumit Kuvendit Popullor, i parapriu fjala e tij e mbajtur me datat 15 dhe 16 mars spot atij viti në mbledhjen e aparatit Komitetit Qendror të Partisë Punë Shqipërisë, ku për herë të parë Enver Hoxha lëshoi akuzat tash prandaj drejtuesit kryesor të Radio Televizionit Shqiptar, siç ishte Todi Lbonja dhe drejtori i radios Nefo Myftiu, po kështu edhe ndaj Fadil Paçrami, që ishte sekretari i Komitetit të Partisë Tiranës, që mbulon të artin dhe të kulturën. Unë kam parasysh Zhulion Eroganxhiu, që shkuatën Komitet Qendror, edhe ishte i sinuar, mos po përmend më tepër se 4-5 herë fjala dashuri. Komunistët e organizatës bazë partisë radio televizionit ngritën akuza të ashpra ndaj Todi Lbonjës. Fillimisht ata akuzuan si njëri. E akuzuan se kishte marrë në radio televizionin shqiptar Mihalesh Luarasin e kishte sjell nga Korça ku kishte qenë regjisor, e kishte sjell në radio televizion. Kishte marrë Konstantin Lekën, po nga Korça kishte sjell, për cilin thoshin që ka probleme të mëdha biografike. Pas kësaj akuzat vijuan po ndaj Todit duke akuzuar për veprimtari liberale, akuzuan deri në familjen e tij që djali i Todit, njëri nga Djem Fatosi, brithte rrugëve të Tiranës së bllokut me flokë të gjata si vajzë.